Moisi dhe Arilena Ara po sjellin bashkëpunimin e tyre të parë. Bashkëpunimet e reperit Noizi dhe vajzat e showbizit mund të numërohen me gishtat e dorës dhe këtij grupi sapo ju bashkua këngëtarja Arilena Ara. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dyshja që po mban çdo gjë thuajse sekret është nisur drejt Korçës së bashku me stafin e xhirimeve. Noizi dhe Arilena po sillin një bashkëpunim. Ata kanë bërritur së bashku në të njëjtin vend ku kanë qëndruar siç lënë të kuptohen dhe postimet e tyre në Insta Story. Madje ditën e sotme Noizi ka ndarë në Insta Story një video të bandës së Arilenës, e cila po luante në shesh dhe bënte disa përgatitje për projektin e ri. Ende se dim se çfarë bashkëpunimi bëhet fjalë, pasi s'kemi një titull apo detaje të tjera rreth këtij projekti. Megjithatë, jemi sy e vesh katër për të mësuar më shumë ç'po bluajnë Noizi dhe Arilena Ara.